Ja, katër lëvizjet e kupolës o partis në pushtet 24 orë para 10 vjetorit ngjarjes së 21 janarit. Më 20 janar 2021. Taulant Balla kërkojnë nga spaktori hapet dhe rihetohet dosja e 21 janarit dhe grupi Berisha Basha të çohen para drejtësis, harroi Ilir Metën. Zëvendës kryeministri Rion Braçe edhe këtë vit u betua në Facebook se ai dhe Partia Socialiste nuk do të harrojnë gjakun e katër protestuesve të vrarë dhe nuk do të jenë të qetë derisa drejtësia të ndëshkojë Berishën e Bashën, harroi Ilir Metën. Policia e Tiranës me drejtor militantët Partia Krebania e Upi e Dhimoziu i kërkoi prokurorisë të rihetojë veprimet e gardës dhe policisë më 21 janar 2011. Sipas një mesazhi të publikuar, kryebashkiaku Erion Velia i urdhëroi pronësit e bashkisë që më 21 janar 2021 të nxjerrin familjarët e tyre me lule në duar para kryeministrisë. Jo skem lëvizjesh përsëritet prej 10 vitesh vetëm 24 orë para datës 21 janar, ku skenaristi Rama bën show propagandistik për gjoja nderim ndaj 4 viktimave dhe për drejtësi të munguar. Ku janë sot ata politikanë të opozitës që i çuan 4 persona tek gryka e pushkës dhe ata politikanë të pushtetit që urdhëruan për të qelluar mbi kokë palarët? Janë pushtet dhe opozitë të paetuar, të paprekur, të papyetur fare nga drejtësia. Madje më 2013-ën, pas 2 vjetorit të 21 janarit, akuzuesit Rama Aruçi Balla dhe i akuzuari prej tyre Ilir Meta krijuan qeverinë në 1 prillit, ndërsa më 17 maj 2017 Rama Aruçi Balla, Berisha Meta Basha u bashkuan në qeverinë përbashkët Çadra, ndërsa Metën e bekuan në postin president. Madje shefat e partive kanë marrë pranë vetes me poste, gardistët që qelluan dhe shefat e IT-s, shefat e shish dhe krye policët që zhdukën urdhrat, armët e kamerat te kryeministria. Edhe një pyetje retorike, ku janë gjyqtarët që zhdukën dhe nuk ndëshkuan krimin e 21 janarit? 10 vite pas vrasjes së 4 protestuesve në bulevardin Dëshmorët e Kombit, qeveria i shpall dëshmorët e Abdheut. Sot, 10 vite pas, kryeministri Rama thotë se është koha për reflektim. A thua nuk i kanë mjaftuar 10 vite kohë për të reflektuar? Në fjalën e tij, kryeministri tha se sipas gjykatës së apelit, dy personat që kanë qelluar konsiderohen si individ që nuk kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin, që nuk i njihin viktimat dhe nuk kanë pasur bashkëpunim me personat e tretë. Nga vetbesimi i tepruar, tha Rama, kanë krijuar viktima njësoj si terroristët që nuk njohin viktimat. Megjithatë, edhe pse foli rreth një orë, Rama nuk përmendi emra për autorët e kësaj ngjarje, sikur se bënte më parë, por thjesht tha se qeveria e parlamenti nuk janë prokuroria e gjykatë. Ndërkohë, deputetë socialistë, familjarët protestuesve të vrarë, qytetarë janë grumbulluar sot në bulevardin Dëshmorët e Kombit, në kujtim të rënëve në protestën e 21 janarit 2011, duke vendosur lule në vendin e ngjarjes. 10 vite nga vrasja e 4 protestuesve në bulevardin Dëshmorët e Kombit, 21 janar 2011. Familjarët e viktimave vazhdojnë të kërkojnë drejtësi. Mark Nika, xhaxhaja i Aleks Nikës, në një prononcim në media, shprehet i zgjënjur me qeverinë e Ramës që nuk ka arritur të bëjë drejtësi dhe të dënojë ekzekutorët e kësaj tragjedie. Megjithatë, tashmë me ngritjen e drejtësisë së re, ai ja kërkon pikërisht kësaj të fundit këtë gjë. Nika thotë se familjarët do të vazhdojnë të kërkojnë drejtësi duke e çuar çështjen edhe në gjykatën e Strasburgut, duke folur për paditë ngritura për këtë dosje. Ai thekson se kjo nuk është bërë nga familjarët për interes përfitimi monetar, por për të vendosur në vend drejtësinë e munguar. Nga burime brenda Ministrisë së Ekonomisë Financave, Pamfleti ka mësuar se kryeministri Edi Rama ka mashtruar publikisht me akt zyrtar për fondin e blerjes së vaksinës Pfizer, madje duke detyruar dhe ministren Anila Denaj të firmosë devijime të paligjshme në buxhetin 2021. Mashtrimi i bablokut është ky. Në aktin normativ për blerjen e vaksinës thuhet se fondi bazohet në nenin 14 të ligjit nr. 137/2020 për buxhetin e vitit 2021, por sipas Ministrisë së Financave, fondi rezervi i përcaktuar me këtë nen të ligjit buxhetor rezulton se është 0 lek, mbasi ky fond është konsumuar në masën 100% të vlerës, madje paradhënia që në muajit nëntor-dhjetor 2020 pa u miratuar akoma buxheti 2021. Edhe pse babloku nuk ka asnjë cent në fondin rezerv, në anormalitet të plot nxjerr vendim qeveria sikur gjoja vaksinën do ta blej nga ky fond, që nuk e ka gjendje. Po sipas informacionit thuhet se babloku ka hedhur në veprim Tigrin për të gjetur një borxh të fshehur, mbasi Pfizer i ka vënë si kusht që 50% të vlerës totale të vaksinës duhet t'ia shlyejë paravendje në momentin e plotësimit të 20% të krejtësisë së vaksinave për vitin 2021. Prej 3 muaj shpet trit maho oligarku i importit të ilasheve skarcoj prodhime kontraband me etiketa e barkode false po mashtron shqiptarët me reklame mediatike për cilësinë e vezës Beata, prodhuar në Pularin ku ai është pronar. Nëpërmjet kësaj reklame importuesi i ilasheve skarcoj po bën mashtrim publik në dëm të konsumatorit për të joshur që të blejnë vezët Beata, të prodhuara nga pula që ushqehen me koncentratet përzier me përbërës kimik, shpesh edhe me sasi që duhen groposur. Propagandon sikur veza Beata ish veza Elvis ose si quhet akoma veza e Tom Doshit. Gjoja është pranuar në tregun e BE-s me vlerësimin për standarde e cilësisë të nivelit omega 3. Mirë po ky nivel në tregun e BE-s është arritur vetëm nga 22 komplekse moderne pularie me aktivitet në Gjermani, Francë, Suedi, Itali, Austri, Irlandë, Norvegji, Portugali, Spanjë e të tjerë. Në reklamën mediatike Petrit Mao thotë se së shpejti do eksportoj vezën Beata në tregun e BE-s, ndërsa në faqen elektronike të firmës deklaron se prej një viti po e eksporton, ku në regjistrat e doganës nuk figuron asnjë kokë rrezë Beata e dal nga Shqipëria për eksport. Mashtron duke deklaruar se veza Beata që nga certifikuar me analiza europiane nga laboratori Modern Noval, kur ky laborator është në Xhaf Zotaj, në pronësi 100% të Petrit Maos dhe bën analizat për vezët e pularisë
tij. Mashtrimi vazhdon kur thotë se laboratori i tij Noval është certifikuar nga BE për analiza ushqimore, kur në Shqipëri ka vetëm dy laboratorë të akredituar për analiza prodhime shtazore kafshë shpend, i SUF shtetror dhe servisi chimiki albanezi SHPK privat. Mashtron konsumatorin duke thënë se Veza Beata është e pajisur me certifikat CEB, kur Bashkimi Evropian nuk ka asnjë lloj certifikate të tillë për asnjë lloj produkti ushqimor. E vërteta është kjo, Petrit Mahu i Vezës Beata tutom doshit në vitet 2014-2020 ka tentuar 13 herë për certifikimin e saj në tregun evropian, por asnjë nga 11 agjencitë e BE-s nuk ja ka pranuar vezët as si mostur për aplikim, për shkak të mungesës së katër standardeve të këtij produkti. Madje kjo vezë nuk është e certifikuar as nga Drejtoria e Ushqimit në Ministrinë e Bujqësisë dhe as nga ISUV i Tiram, të cilët urdhërohen nga Babloku, ortak pazaresh i Petrit Mahos me tender e cilësinë e dobët, pasigurinë dhe çmimet e larta të ilaçeve. Megjithse plagosja në farë ke ndërtuesit Admir Mulaj, vëllai i antares së KPA Veting, Natasha Mulaj Haklaj, ka ndodhur më 12 janar 2021. Policia e shtetit nuk po jep asnjë njoftim me version zyrtar për ngjarjen. Përse u fshe kjo ngjarje? Gjërsa policia e kishte marrë njoftimin për plagosjen e ndërtuesit e biznesmenit universitar Admir Mulaj, i shkoi në vilën e tij në farë, ngjitur me vilën e kryepolicit Arti Veliu dhe në spitalin privat ku i mori deklarimin. Çfarë interesa pasurore e financiare të fortësh në politikë jashtë saj? Ka mbrojtur policia duke mos bërë publike këtë ngjarje të rënd, sepse nuk është plagosur ndonjë person në një fshat të largët për gardhin avion e ujit. Por është sulmuar vëllai i shefes së Veting në apel, një herë azi një biznesmen ndërtimi, pronar tokash, hecës universiteti dhe dyqan e shkëmbimi valutor. Për më tepër që ky biznesmen është i skeduar nga policia dhe drejtësia si ndërtues pallatesh që mashtron klientët, duke shitur apartamente nga 2-3 herë, ka konflikte të shumta me biznesmenin e bananeve Eduard Dauti nga Vlora për 241.000 euro. Është i skeduar për mashtrime e grabite tokash dhe trojesh në Tiranë, Durrës, Vlorë, madje për një prej tyre në Tiranë. Është dënuar me një vit burg nga gjykata e Tiranës. Penalisht është gjykuar dhe për grabitjen me gjobvënie 205.000 euro ndaj italianit Silvio Alamadi, administrator i shoqërisë Iniciativa Hidroelektrike Shqiptare, realizuar bashkë me vëllain e tij Vladimir Mulaj, të cilit natën e vitit të ri 2019 i vendosën tritol në vil. Ka të dhëna në dosjen e Vetingut të kryepolicit Arti Veliu se ndërtuesi Admir Mulaj është investitor donator në një nga apartamentet e Arti Veliut, i cili ja njeh dosjen gjatë viteve të qëndrimit në Itali. Kujtojmë se më 2013-ën Admir Mulaj ishte një nga 11 kandidatët që desantoi Sali Berisha, fiktivisht si kandidat rival kundër Sokol Oldashit. Njerazi ishte financues i skemës një antar një vot në favor të Lulzim Bashës për të kapur postin e kryetarit Partisë Demokratike. Ministria e Jashtme Olta Gjashka ka zhvilluar një takim virtual me ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian në Tiranë. Ministria Gjashka theksoi se ardhmja e vendit është në BE dhe sipas saj, Shqipëria i ka përmbushur të gjitha kushtet, por njësoj si shefi i saj, edhe ajo mendon se është faji i BE-s që nuk pa hap negociatat me Shqipërinë në një kohë që kjo e fundit i meriton plotësisht, thot ajo. Gjashka tha se shpreson që BE do ta mbajë fjalën dhe brenda këtij viti do të mbahet konferenca ndërqeveritare me Shqipërinë për hapjen e negociatave, që në fakt sipas qeverisë janë hapur disa herë, me edhe pa shampanjë. Gjykata e Tiranës ka sekuestruar pasurinë me vlerë 5 milion euro të dy vëllezërve nga Mirdita Sokol dhe Elson Marku nën hetim për trafik droge, pastrim parash, dhënie e parave me fajde dhe tregti makinash. Policia e shtetit thotë se hetimi ndaj aktivitetit të tyre ka nisur që në vitin 2019 dhe disa prej pasurive të dy vëllezërve Binjak janë përfituar nga dhënia e parave me fajde, ndërsa pjesa tjetër e pasurive dyshohet se është përfituar nga aktiviteti kriminal në fushën e narkotikëve. Ndërkohë vijon puna për të zbuluar rastet të tjera që këta shtetas dhe familjarët e tyre mund të kenë regjistruar në emër të personave të tjerë. Në bazë të hetimeve vëllezërit kishin për 7 vite transferta paratshme jashtë për shuma që investonin në bizneset e tyre. Mësohet se Edmond Geca, i personazh i njohur për autoritetet, ka pasur lidhje me vëllezërit Marku. Detaje të reja dalin në dritë nga zhdukja e biznesmenit italian në Shqipëri, Davide Pecorelli. Mediat kanë bërë publik mesazhin e fundit që ai ka shkruar një miku të tij, ku e ka njoftuar se kishte prenotuar biletën e kthimit në Itali më datë 10 janar, dy ditë pasi u zhduk në zonën e Pukës. Ai tregon miku të tij se ka hapur një showroom në një qendër tregtare dhe se deri në datën 6 janar, në Shqipëri situata dhe klima nuk është e mirë, por pa e specifikuar se për çfarë kishte fjalën. Ndërkohë javën e ardhshme në Tiranë pritet që të vinë hetues italian, që do të mbledhin informacione për zhdukjen e mistershme të Pecorellit. Gazeta italiane La Nazione shkruan se hetuesit italian kanë dyshime në lidhje me hetimin që ka nisur policia shqiptare, ndaj do e ndjekin nga afër çështjen. Mbyllja e vendit për shkak të pandemisë ka reduktuar ndjeshëm numrin e aksidenteve për vitin që lan pas. Nga të dhënat e fundit të Instat rezulton se viti 2020 u mbyll me 20% më pak humbje jete nga aksidentet raport me vitin paraardhës. Në vitin 2020 numri i të vdekurve nga aksidentet rrugore është 181 persona, nga 227 në të njëjtën periudhë të një viti më parë, konstatohet në raportin e Instat. Arsyeja kryesore e aksidenteve vijon të mbetet sjellja e drejtuesve të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve është kryer nga grupmosha 25 deri 34 vjeç, megjithatë aksidentet në këtë grupmosh janë ulur me 2.9%. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, këmbësorët janë ndërgjegjësuar më shumë pasi në vitin 2020 aksidentet rrugore në 14.5% të rasteve kanë ndodhur si pasojë sjelljes së këmbësorit, duke ulur 17% krahasuar me një vit më parë.
Ka edhe kështu. Të gjithë kritikojnë kryeministrin pse bashkëpunon me Turqinë dhe jo me vendet e Bashkimit Evropian apo Perëndimit në përgjithësi, por në fakt pushtimi 500 vjeçar nuk ka mbaruar, edhe pse tani jo në kuptimin e parë. Grupi I polifonisme në krye Guri Rokaj I ka kushtuar një këngë presidentit turk Erdogan për ndihmën e vazhdueshme që I ka ofruar Shqipërisë së fundmi Spitali I Fierit. Lajmi bukur mori vend në gjithë botën sot po zgjen. Erdogan I tha me gojë Shqipërinë do ta ndihmoj. Shteti turk dhe Ankaraja tregoi dashurinë e saj. Shqipërisë u gjend pranë, por si nëna për Evlan. Në Turqi tek gjysmëhëna Erdogan nuk bën më nëna. Buri besës që stofal tha të bëhet një spital. Laçin po ngrenë në themel me gjithë lagje krejt po del. Do bëj spitalin në Fier për të gjithë vilajetin. Ky Recep Tayyip Erdogan, presidenti turk me famë për Shqipërinë do mbesikon, sa more, sa male të rroj. Kjo është dëshmi. Është teksti I këngës së grupit polifonik. Në fakt jo është dëshmi, kështu që komentet do ishin jo profesionale. Pasi Greqia zyrtarizoi zgjerimin me 12 milje në detinjore agon Turqia, në një deklaratë për mediat ministri I jashtëm Hami Aksoj thotë se vendimi për zgjerimin territorial në detinjon nuk ndikon në gjë. Aksoj thotë se pozicioni I Turqisë në lidhje me këtë çështje mbetet I pandryshueshëm. Shtrirja e ujrave territoriale në detinjon nga Greqia në 12 milje detare arrin në jug të Gadishullit Peloponez dhe nuk prek në asnjë mënyrë detin e gjë. Pozicioni I Turqisë që ujrat territoriale në detin e gjë nuk duhet të shtrihen në mënyrë të njëanshme në një mënyrë për të kufizuar lirinë e lundrimit, si dhe hyrje në detë hapur si të Turqisë, ashtu edhe të vendeve të treta është I njohur të gjitha palët, tha krye diplomati turk. Kina hakmerret ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, më saktë ndaj administratës së ish presidentit Donald Trump. Qeveria kineze ka vendosur sanksione ndaj 28 ish zyrtarëve amerikan, vetëm disa orë pasi Joe Biden u inaugurua si presidenti I SBA-ve. Lajmi është konfirmuar në një njoftim në faqen zyrtare të Ministrisë së Jashtme të Kinës, u thuhet se për 6 vite këta politikan ka ndërhyrë në punë të brendshme të Kinës dhe ka ndikuar në prishjen e marrëdhënieve mes dy vendeve. Mes të ndaluarve për të hyrë në Kinë është ish sekretari amerikan I shtetit Mike Pompeo, ish këshilltari tregtar I ish presidentit Trump Peter Navarro, ish këshilltari I sigurisë kombëtare Roberto Bryan dhe para arsi I tij John Bolton. Kina nuk I ndalon vetëm hyrje në territorin e saj, por edhe të bërit biznes, direkt apo indirekt. Në ceremoninë e inaugurimit të presidentit amerikan Joe Biden, poetja e re Armanda Gurman, 22 vjeçë, bëri bujë me performancën e saj për të cilën foli e gjithë bota, The Hill We Climb, Kodra ku ngjitemi. Ishte poezia e saj e fuqishme që bëri thirrje për unitet dhe bashkim, ndërsa Amerika hyn në një kapitull të ri në drejtimin e dyshes Biden-Harris. Ne pyesim veten se ku mund të gjejmë dritën në këtë errësirë të pafundme. Ne kemi parë se si kombi ynë po shkatrohej, një përpjekje për të përçarë vendin dhe kjo përpjekje pothuajse pati sukses, por ndërsa demokracia mund të pengohet, kurrë nuk mund të mposhtet përgjithmonë. Ajo që unë me të vërtetë aspiroj në poezi është të përdor fjalët e mia për të parashikuar një mënyrë që vendi ynë të mund të bashkohet, tha e reja amerikane. E lindur në Los Angeles në 98-ën, Gorman njihet edhe për rolin e saj si aktiviste në çështjet e shtypjes, feminizmit, racizmit dhe marginalizimit, si dhe diasporës afrikane. Albumi Ani Marara I Ermonela Jahos është vlerësuar me një çmim të madh ndërkombëtar. Artistja shqiptare ka bërë të ditur se International Classical Music Awards ka vlerësuar me çmimin e parë Ermonela Jahos në kategorinë Vocal Music, muzika vokale. Juria është shprehur se karizma dhe aftësia e Jahos I ka dhënë shumë emocione dëgjuesit dhe se zëri saj fuqishëm e ngrohtë është I aftë I jap të gjitha nuancat e nevojshme një performance. Në lidhje me këtë vlerësim kaq të madh ka reaguar edhe vet Jahos përmes një deklarate në rrjetet sociale. Ajo ka shprehur falënderimet e saj për jurinë dhe kolegët që bashkëpunuan me të për të sjellë në jetë një muzikë kaq të bukur.